Ky është horoskopi ditori datës 18 tetor 2023, mundësuar nga Tenero do Travel. Dashi, Mërkuri do t'ju ndihmojë të largoni rutinën nga jeta juaj në çift gjatë kësaj dite. Duhet t'i shtoni edhe pak dozat e imagjinatës në mënyrë që atmosfera të ngrohet. Beqarët nuk do të kenë dashuri me shikim të para sot dhe kjo do t'i zhgënjej paksa. Në planin financiar nuk duhet të humbisni optimizmin edhe sikur të përballeni me vështirësi. Me durim, gjithçka mund të zgjidhet. Demi, ditë e paqëndrueshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, nuk do të keni komunikim të mirë me partnerin dhe kjo do të sjellë goxha probleme. Beqarët nuk do të kërkojnë me ngulm princin e kaltër, por në fakt do të ndodhë gjithçka e mrekullueshme dhe e papritur. Financat do të përmirësohen ndjeshëm fal një lotarie që mund të fitoni. Binjakët, tregoni gjatë gjithë kohës të disponueshëm për partnerin tuaj sot dhe jepini atij ndihmën e durë nëse do t'ua kërkojë. Toleranca gjithashtu do të jetë një virtyt i çmuar. Beqarët nga ana tjetër mund të fillojnë histori dashurie pasionante me disa persona që i kanë njohur që në fëmijëri. Me financat duhet të tregoheni shumë të matur. Edhe shpenzimet e nevojshme duhet i kryeni me kujdes. Gaforia. Nëse kohët e fundit e keni neglizhuar partnerin tuaj, sot duhet të kujdeseni më tepër për të dhe t'ia plotësoni dëshirat. Ka persona të jashtëm që mezi po presin rastin t'ua rëmbejnë. Beqarët do të jenë në një ditë shumë të zakonshme. Në planin financiar situata do të vazhdojë të mbetet e njëjtë, por të paktën pa probleme. Luani, duhet me patjetër të sqaroni mosmarrveshjet që keni pasur në jetën tuaj në çift dhe të filloni të bëni plane për të ardhmen. Nëse lini gjithçka pas dore, do të jetë tepër vonë. Për beqarët do të jetë një ditë e nxehtë dhe e mbushur me emocione. Ëndrat tuaja do të fillojnë të realizohen një nga një. Situata financiare do të jetë përshtjelluese, prandaj kujdes me shpenzimet. Virgjëresha, asgjë nuk do të shkojë sipas parashikimeve tuaja gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift, prandaj bëni shumë kujdes me ato që do të thoni. Partneri nuk do të jetë në humor dhe do t'i ngelet qefi. Beqarët do të kenë prioritete të tjera të cilat nuk lidhen me dashurinë. Situata financiare mund të jetë shqetësuese dhe problematike. Peshorja, do të vendosni një farë distance me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe ambienti në çift do të fillojë të ftohet. Yjet këshillojnë që të mos e lëshoni veten dhe t'ia lini kohës gjithçka, sepse nuk do arrini dot të ruanit lidhjen e krijuar prej kohësh. Beqarët duhet të tregojnë paksa të rezervuar me personat që do të takojnë. Financat do të mbrohen gjatë gjithë kohës nga planetet. Akrepi, jeta juaj sentimentale do të jetë më e bukur sesa ju e kishit menduar. Do të arrini të shprehni më lirshëm ndjenjat dhe do të jeni gati të përjetoni eksperjenca të reja me partnerin. Beqarët duhet të tregojnë më të arsyeshëm dhe jo të jepen të parët që do t'ju dalë përpara. Të ardhurat do të fillojnë pak nga pak të stabilizohen. Edhe në këtë plan do të ndjeni më të qetë. Shigjetari, do të keni konflikte të shumta me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe nuk do të arrini dot të flisni qetësisht me të. Gjithsesi, yjet këshillojnë që të mos dorëzoheni deri në minutën e fundit. Beqarët do të jenë me humor të mirë dhe do të tregohen më të hapur ndaj takimeve. Financat do të jenë paksa të ndërlikuara, por me ndihmën e miqve mund t'ja dilni mban të stabilizoni situatën. Briciapi, një klimë e ngrohtë bashkëpunimi do të mbizotërojë gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift, së bashku me partnerin tuaj do të thurni plane për të ardhmen. Beqarët nga ana tjetër do të kenë një ditë plotë për plot me takime interesante. Mendoni mirë përpara se të bëni zgjedhjen e duhur. Financat do të jenë paksa delikate, sepse do t'ju duhet të kryeni shpenzime të mëdha, por të domosdoshme. Ujori, partneri juaj do të ketë shumë angazhime gjatë kësaj dite dhe nuk mund t'ju kushtojë dot aq kohë sa dëshironi. Mundoni të tregojeni më të kuptueshëm dhe të mos i mbani atij më ri. Beqarët duhet të shprehin pëlqimet dhe jo të mbyllen në vetvete. Në planin financiar mund t'ja lejoni vetes edhe ndonjë shpenzim më tepër. Peshqit, çdo gjë do të shkojë më së miri ndërmjet jush dhe atij që keni në krah gjatë kësaj dite. Madje do t'i zgjidhni me shumë qetësi edhe problemet që keni pasur. Nuk do të nguroni as të kërkoni falje nëse e keni pasur ju gabimin. Beqarët duhet ta lënë veten më të lirë dhe të mos bëjnë çmenduri për të gjetur princin e kaltër. Në planin financiar do të jeni të detyruar të merrni disa masa strikte. Ky ishte horoskopi ditori datës 18 tetor 2023, mundësuar nga Tenero do Travel.